Përgatitet zoti Ermal Elezi. Zoti Bozdo, 9 minuta. Faleminderit, zoti Kryetar! Të nderuar kolegë, Në fakt, siç u tha këtu edhe nga parafolësit, është vërtet një çast shumë i rëndësishëm për Kuvendin e Shqipërisë raportimi i kryetarit të Kontrollit të Lartë të Shtetit për punën e tij njëvjeçare, si dhe detyrimet që i lidhin të gjitha institucionet shtetërore. Fotografia mbrapa shpinës sime, se sa seriozisht këtë gjë e merr qeveria shqiptare, besoj se flet vetë. Flet vetë, sepse në çastet kur ky raport adreson çështje shumë të nxehta të menaxhimit të parasë publike, të menaxhimit të pronës publike, të mënyrës se si drejtohen institucionet kryesore të qeverisë shqiptare, mungesa e ministrave këtu fare qartë tregon që, pavarësisht se çfarë thuhet në këtë raport, business as usual, ne do të veprojmë ashtu siç dimë të veprojmë dhe, për fat të keq, ashtu siç edhe e kemi verifikuar në Komisionin e Ekonomisë, pak gjasa ka që programi i punës i vendosur nga KLSH-ja të zbatohet me rigorozitet në vitin pasardhës. Gjithsesi, do të desha këtu vërtet që të ndalem edhe në një fakt tjetër. Ky raport nuk mund të lexohet dot i shkëputur edhe nga raporti tjetër i Kontrollit të Lartë të Shtetit, i cili flet për buxhetin faktik të vitit 2024 dhe ngre çështje shumë të nxehta, reale, mbi menaxhimin e pronës publike dhe të parasë publike. Mirë do të ishte që, me gjithë hallet që ka, ministrja e Energjisë dhe Infrastrukturës të ishte këtu, të ishte këtu dhe të dëgjonte gjetjet e Kontrollit të Lartë të Shtetit, kur flet për një borxh rrethor të akumuluar midis tri ndërmarrjeve publike që zotërojnë sistemin e energjisë, KESH, OST, OSHEE, dhe të gjithë ndërmarrjeve të ujësjellës-kanalizimeve në 1,7 miliardë euro. Është një shifër e jashtëzakonshme, jashtë çdo imagjinate. Është një shifër që vjen pasi qeveria për 10 vjet ka mbajtur retorikën e reformës më të suksesshme në sektorin e energjisë dhe rezultatet ja ku i kemi: tri ndërmarrje që mbahen vetëm me financime publike, me financime që vijnë nga taksapaguesit. Normalisht, janë ndërmarrje që operojnë në një treg të rregulluar, normalisht kanë edhe entin rregullator që vendos çmimet, që këto ndërmarrje të dalin me fitim, por këto nuk dalin me fitim. A e dini pse? Sepse janë kthyer në strehë të punësimeve, mbi të gjitha, të punësimeve partiake, dhe e kanë zbrazur nga profesionistët dhe marrin aty me kuç e me maç gjithçka, që votat të përfundojnë në xhepin e Partisë Socialiste. Dhe kjo është një fatkeqësi e madhe. E njëjta gjë ndodh edhe me sektorin e ujësjellës-kanalizimeve. E njëjta gjë ndodh edhe me këtë gjë. Do të desha këtu realisht të ngre edhe çështjen tjetër, përsëri nga i njëjti raport, nga i njëjti institucion: 1,5 miliardë euro detyrime të prapambetura në Drejtorinë e Përgjithshme në Sektorin e Tatimeve dhe afërsisht 500 milionë euro në dogana. Janë 2 miliardë euro që nuk u shkojnë taksapaguesve shqiptarë. Pse nuk u shkojnë? 90% e borxhit të akumuluar në doganë është më e vjetër se 5 vjet, çka do të thotë që nuk janë bërë as përpjekje të mjaftueshme për ta mbledhur këtë borxh. E si mos ngrihet kjo çështje? E si mos vihet alarmi për financat publike? Aq më tepër që, me sa duket, qeveria do të na sjellë tashmë, si pjesë, çuditërisht, të paketës fiskale, edhe një projektligj për faljen e detyrimeve më të vjetra se 10 vjet. Shpresoj të mos jetë e vërtetë! Paketa fiskale është paketë fiskale. Ne s'e kemi parë ende, ne kemi parë vetëm njërën anë, anën e premtimeve, ku u fol këtu edhe në fillim të seancës se sa të mrekullueshme do të jenë pensionet e pensionistëve shqiptarë menjëherë pas Vitit të Ri, por nuk u tha nga do të vijnë këto para dhe nuk jepet shpjegim se si ndodh që ndërmarrjet më të rëndësishme, institucionet më të rëndësishme akumulojnë borxhe stratosferike dhe askush nuk e vë ujin në zjarr, askush nuk mban përgjegjësi. Drejtuesit e këtyre ndërmarrjeve nuk mbajnë përgjegjësi. Drejtuesit e ujësjellës-kanalizimeve, ndërmarrjet e ujësjellës-kanalizimeve nuk mbajnë përgjegjësi. Dimë vetëm që një drejtor, çuditërisht, kishte emëruar në Tiranë 40 këshilltarë, por Kryeministri nuk e dinte, kryetari i bashkisë nuk e dinte dhe e zbuloi vetëm kur ra gjëma në Bashkinë e Tiranës. Dhe kjo është historia e vërtetë e institucioneve shqiptare. Pesë koncesione përmenden në raportin vjetor të Kontrollit të Lartë të Shtetit, pesë koncesionet e shëndetësisë, përveç problematikës shumë të madhe të rimbursimit të barnave, të barnave më të shtrenjta që rimbursohen kur ka medikamente më të lira, të pagesave të bëra jashtë tavaneve buxhetore, të pagesave për procedura të pakryera, pesë koncesionet e shëndetësisë. Dhe me të drejtë zoti deputet parafolës e ngriti këtë çështje, duhet absolutisht të futet edhe në rezolutë, që nuk është futur, që të mbyllet një, le të themi, vëzhgim i plotë, monitorim i plotë i këtyre pesë kontratave koncesionare, sepse qeveria shqiptare, me nxitimin që ka për të koncesionuar çdo gjë dhe në çdo vend, patjetër që do të dojë t'i rikoncesionojë, t'ua japë klientëve të radhës. A u jepet përsëri klientëve të radhës? A duhet ta bëjë publiku këtë? A fitojmë më shumë duke e mbajtur si një prerogativë të sektorit publik, apo duhet t'ia kalojmë sektorit privat? Kjo është çështja që duhet të përgjigjet dhe kjo nuk zgjidhet as me qëndrimet tona, as me qëndrimet tuaja. Prandaj kemi arbitrin e paanshëm dhe profesional, që quhet Kontrolli i Lartë i Shtetit, i cili duhet të vijë këtu me këto të pesta, me analizë të qartë dhe të na udhëzojë: kjo bëhet dhe kjo nuk bëhet. Ajo që ngrita unë në komision gjatë gjithë debatit dhe gjeta mirëkuptimin, që për fat të keq pastaj nuk u transmetua edhe në projektrezolutë, ishte fakti i një kontrolli të imtësishëm mbi të gjitha koncesionet në infrastrukturën rrugore. Çfarë dua të them unë me këtë? Ne kemi para publike që do të derdhen në 35 vitet e ardhshme apo në 30 vitet e ardhshme, të cilat janë lumë pa fund. Vetëm veprat publike, duke filluar nga tuneli i Llogarasë, që sot i doli boja se çfarë përfaqëson, apo, le të marr një shembull, 17 kilometra Thumanë-Kashar, do t'u kushtojnë taksapaguesve shqiptarë 1,7 miliardë euro, me të cilat Kryeministri mburret se i shet si punë publike, por nuk janë punë publike, janë para që ne do t'i paguajmë në 30 vjet. Dhe mbi të gjitha ne kemi nevojë, zoti Kryetar, dhe gjej rastin t'ju drejtohem, të dimë nëse duhet të vazhdojë kjo histori e turpshme e bërjes me PPP dhe koncesion e çdo lloj vepre që buxheti i shtetit nuk do t'i bëjë. Na bie më lirë apo na bie më shtrenjtë si shqiptarë? A duhet ta bëjë duhet ta bëjë qeveria këtë gjë apo duhet ta bëjë privati? Sepse koncesioni apo partneriteti publik-privat ka në thelb vetëm një arsyetim: e bën privati se na bie më mirë dhe më lirë. Kemi përfitueshmëri dhe ekonomike, dhe financiare, dhe sociale. Por çfarë koncesioni është ai ku ndërtuesit marrin zero risk? Quhen koncesione PPP kot. Ato janë punë, prokurime publike të shtrira në kohë dhe borxhin publik që nuk matet as në statistikat e borxhit të Ministrisë së Financës, kush e ha? E ha brezi i fëmijëve të mi, i fëmijëve të fëmijëve të mi dhe fëmijëve tuaj dhe nipërve e mbesave tuaja. Dhe ky është problemi kryesor sot. Vlera e parasë, vlera në këmbim të parasë. Çfarë përfiton shoqëria shqiptare nga miliarda euro në koncesione të këtij tipi? Çfarë përfitoi shoqëria shqiptare nga 180 a 190 milionë euro të tunelit të Llogarasë? Kursim kohe vetëm 20 minuta? Kjo qenka? Po e dini që gjithë bregu i jugut është pa infrastrukturë të ujit të pijshëm, të energjisë elektrike, mbetjet digjen, turizmi është për faqe të zezë. Dhe një ekonomi dhe një njeri që bën llogari, kur e ka në shtëpinë e vet, e di ku t'i shpenzojë. Unë kam 190 milionë euro, ku do t'i çoj? Ku do t'i çoj përpara? Te gjërat e domosdoshme apo te gjërat e luksit për të kursyer 20 minuta kohë në tunelin e Llogarasë e për të dalë tek vilat dhe te, te fshatrat turistikë menjëherë, që ata që nisen Tirana të mos kenë kohë as të presin. E pra, kjo është logjika e të gjitha gjërave që kërkuam, por për fat keq nuk e morëm. Kërkuam gjithashtu edhe sipas gjetjeve të vetë Kontrollit të Lartë të Shtetit, një auditim tematik të pastër për atë që është sot problemi Ta mbarojë fjalinë. Korporata e Investimeve Strategjike është rast unikal në botë që merr pronat më të mira, më të lakmueshme dhe i hedh në treg për ndërtime. Investimet strategjike nuk kanë këtë koncept. Investimet strategjike lehtësojnë investitorët kur ata vijnë në sektorët e vërtetë ekonomikë, jo në sektorët e betonizimit. Dhe me drejtë KLSH-ja ka gjetur që kjo pronë nuk menaxhohet me transparencë. Nuk e dim kush i merr, si i merr, pse i merr dhe ku është përfitueshmëria e, e shtetit shqiptar në këtë gjë. Kemi kërkuar gjithashtu dhe hetim të plotë në ndërmarrjet e sektorit të energjisë. Borxhi i akumuluar 1,7 miliardë euro është një peshë shumë e rëndë, por ne duhet të dimë ku shkojnë paratë tona. Ne duhet të dimë pse ERE nuk ul çmimin e energjisë, megjithëse na raportohet, çuditërisht, që të gjitha targetet e vendosura nga operatori i sistemit të energjisë janë respektuar dhe uljet janë humbur. Po atëherë, në qoftë se humbjet janë ulur, për ç'arsye nuk ulet çmimi i energjisë elektrike? Për ç'arsye? E pra, të gjitha këto gjëra bëjnë atë që ta vlerësojmë këtë raport, por mbi të gjitha të shohim me vështrim shumë kritik përmbajtjen e projektrezolutës dhe detyrat që KLSH-ja duhet të bëjë në vitin në vijim. Faleminderit! Faleminderit, zoti Bozdo! Fjalën e ka zoti Ermal Elezi, 8 minuta. Të.